Presidenti i Republikës Bujani Shani, gjatë qëndrimit të tij në Shtetet Bashkuara, është pritur nga anëtarë të shumë dhe drejtues të rrjetit të profesionistëve dhe sipërmarrësve shqiptar, duke vlerësuar Komitetin Shqiptar që jeton në Shtetet Bashkuara si një shembull i suksesit. Nishani i ftoi të gjithë elitën që jeton në diaspor për të kandiduar për drejtimin e Bankës së Shqipërisë. Ka pasur diskutime në opinionin publik për të marrë një guvernator të huaj në krye të Bankës së Shtetit Shqiptar. Personalisht, me që kushtetuta më ngarkon mua për të emëruar guvernatorin e përgjithshëm, por që kërkon miratimin më pas parlamentit, jam plotësisht dhe tërësisht i angazhuar i motivuar për të bashkëpunuar ngushtë me parlamentin shqiptar që të zgjedhim drejtuesin më të mirë të mundshëm për të marrë përsipër dhe të drejtoj këtë aset të konsoliduar të shtetit shqiptar. Por përveç postit të guvernatorit, kreu i shtetit kërkon nga shqiptarët e Amerikës që të bëjnë pjesë e kontributeve për Shqipërinë dhe Kosovën. Kosova prej 6 vitesh është e lirë e pavarur dhe ndërton demokracinë dhe shtetin e saj. Shqiptarët në Maqedoni janë jo vetëm një element shtetëformues, por dhe një komunitet dhe shtyllë e garantimit të stabilitetit dhe prosperitetit Maqedonisë. Ne të gjithë bashku duhet jemi vazhdimisht të angazhuar që shqiptarët në luginën e Preshevës, Medvej, Bujanovt, të kenë të gjithë të drejtat e tyre veçanërisht ekonomike, sociale, kulturore, arsimore, dhe të jetojnë me dinjitet si gjithë qytetarët e tjerë të Serbisë. Dhe të japin kontributin e tyre në vendin ku jetojnë.